Ligji për prokurorinë e posaçme, gjykatën e posaçme e Byron Kombëtar të Hetimit duket se do të jetë i pari ligj reformës në drejtësi që do të miratohet me votën e opozitës. Mësohet se konsensusi tashmë është arritur me misionin amerikan OBDATE, kjo u lat kuptohet edhe nga fjala në parlament e nën kryetarit demokrat të Komisionit të Reformës, Oerd Bylykbashi. Tani ajo që unë garantoj Edi Ramën është që ai duhet shqetësohet shumë për këtë ligj i cili, po ju a them, po përfundon ashtu siç ai nuk e deshi. Sepse për fat OBDATE ja hoqi kthetrat nga ligji. Kështu që bën mirë që Edi Rama të trembet nga spaku. Negociatat kanë arritur të zgjidhin edhe pengesën e fundit për konsensusin duke pranuar shqetësimin e opozitës për mënyrën se si do të bëhet vetingu i gjyqtarëve e prokurorëve special. Kritikat më të forta të Partisë Demokratike kishin të bënin me faktin që projekt ligji jep të mundësi pushtetit ekzekutiv ose organeve në varësi të tij, si LDKPI e DSIK, që të ndërhynin në mënyrë të pakontrolluar në emërimin e gjyqtarëve prokurorëve special. Dhe juristët demokratë propozuan që kontrolli i integritetit të këtyre strukturave të bëhej nga një komision në përborje të cilit do të ishin prokurorë, gjyqtarë dhe punonjës të byrosë hetimit. Pjesa më e madhe e ligjit për strukturën e posaçme antikorrupsion u miratua me konsensus në komision, përveç çështjes së vetingut. Tashmë që edhe kjo u zgjidh, pritet edhe rikthimi i opozitës në komision e votimi me konsensus i draftit e njëjtën ardhshme. Ligji SPAK është një prej ligjeve më të rëndësishme të reformës në drejtësi, pasi parashikon ngritjen e një prokurorie dhe gjykate speciale, si dhe ngritjen e byrosë kombëtare të hetimit që do të kenë në fokus luftën kundër korrupsionit të zyrtarëve të lartë.